Përshëndetje zonja dhe zotrin, mirë se takohemi edhe në këtë edicion të sotëm të Info Magazinit. Do të jemi bashkë minutat në vazhdim dhe po e njohim disa prej ngjarjeve më kryesore që shënuan ditën e sotme deri në këtë moment. Emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, optimist, u dje mes Kosovës e Serbisë, çështje muajsh. Kreu i Lëvizjes dhe vendosi Albin Kurti, bashkimi me Shqiprin të shire shqiptarve. Kushtetuta e Kosovës nuk lejon bashkimin me Shqiprin, por për të arritur këtë duhet të kaloj ende kohë. Protestë për mbrojtjen e votës, partia Iniciativa Jon përmes një marshi në qendër të Prishtinës e kundërshton uzurpimin e vendeve të garantuara për komunitetet nga lista serbe. Emisari special për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak ka qëndruar në fakt në ditën e dytë të vizitës së tij në Kosovë, ku ka takuar lider të subjekteve politike e zyrtar të institucioneve në vend. Gjatë ditës së sotme është takuar me ushtruesin e detyrës së presidentes zonjën Vjosa Osmani, si dhe me lider të tjerë të subjekteve politike. Me këtë rast Lajçak është shprehur optimist në lidhje me marrëveshjen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, meqenëse sipas tij, një gjë e tillë mund të arrihet brenda muajve. Zyrën ku shkon nuk e ka larg nga hoteli, por me gjitha të rrugën e shkurt deri te presidenca e Kosovës se bëri këmbë. Nuk dihet nëse mysafiri nga Bashkimi Evropian, Nikoqiria e priti me të njëjtin diskurs edhe brenda, por kur pas takimit një orësh me të doli në konferencë, Vjosa Osmani foli rrept për dialogun me Serbinë. Ajo përmendi një rivendosje totale të parimeve dialoguese në formatin e Brukselit. Që Republika e Kosovës të jetë e përgatitur, dhe mbi të gjitha të respektoj interesat e veta, interesat e qytetarëve të Republikës së Kosovës në një proces i cili patjetër duhet të rezultojë me njohje reciproke në mes të Kosovës dhe Serbisë në kufijtë aktual të Kosovës dhe me kushtetutën aktuale të Kosovës. Emisari BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak zgjodhi fjalor më ndryshe, ndonse edhe ky ishte i drejtë për drejtë. Diplomati slovake potencoi arritjen e marrëveshjes ligjërisht obligative që, siç tha, mbyll krejt çështet e hapura dhe garanton integrim në Evropë. Ai tha se barra për këtë mbije mbi palët e jo BE-n, që siç këmbgulje nuk po bën presion të nxitohet atë nga ndalcohet procesi, ndonse pranoi se për një marrëveshje nuk do të pritet gjatë. I përket Kosovës dhe Serbisë që të vendosin se sa shpejt duan të procedojnë. Nëse duan të takohen në baza mujore, ne jemi aty. Ne jemi këtu të lehtësojmë procesin. Definitivisht nuk na duan 10, 5, madje as 3 vjet për të ardhur te ujdia. Kjo nëse ka përkushtime gatishmëri nga palët. Si pas Lajçak arritjes së marveshës Kosovë-Sërbi, kontribuojnë edhe dy zhvillimet të rëndësishme, fitori Albin Kurtit në zgjedhjet e 14 shkurtit dhe ajo e Joe Bidenit për president të Amerikës. Jam i lumtur të konfirmoj që me ardhjen në pushtet të administratës së presidentit Joe Biden, bashkëpunimi SBA Evropë është i fort e ngushtë. Ne po punojmë në baza ditore me miqtan amerikan me të cilët ndajmë të njëjtin qëllim, e që është e ardhmja evropiane për Kosovën dhe krejt Ballkanin perëndimor. Kryetara në detyrë, të cilës Lajçak çdo herë i tha presidente, deklaroi se BE duhet t'i siguroj Kosovës, sikur edhe Serbisë, antarësim të plot në familjen politike evropiane. Pra, përfitimi final është antarësimi në bashkimin evropian e jo të konsiderohet Kosova si një shport me pem e perime ku çdo kush merr diçka prej saj, duke shëndruar pastaj në një shtet jo funksional. Kur e kreu me Osmanin, Lajçak unista takoj kryeministrin në largim Abdullahoti, me që zyrën e ka afër presidencës deri të ky shkoj pa makinë. Pas mohabeteve nuk pati deklarim për media. Zyra Hoti, duke mbuluar me disa fotografi, lëshoi një njoftim me të cilin tha se kryeministri në detyrë falënderoi mysafirin për bashkëpunim dhe i uroi suksese në finalizimin e procesit. Për vizitin e emisarit Lajçak e mënyrën se si u prit prej liderve kosovare takime që i pati me ta, do të zhvillojmë edhe bisedën në studio vetëm pas pak me mysafer. Në ndërkohë është në fakt emisari Lajçak, i cili në Kosovë po qëndron, ende pa u certifikuar rezultatet e zgjedhjeve të 14 shkurtit. Si po shkon ky proces dhe cilat janë të rejat prej qendrës së numërimit të rezultateve, do të lidhemi direkt me kolegun Enis Reçica, i cili na sjell të rejat të fundit prej atje. Njërë, barë.
Përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit tan. Pra jemi së bashku me aparaturën tonë Barstubla këtu në qendrën e numrimit dhe rinumrimit, ku shumë aktualisht po bëhet pra numrimi në ndrimin e dytë të zyrtarëve aktual të QNR-s, të cilët po bëjnë numrimin e rreth 65.610 zarfave që në fakt janë zarfe individuale, ku ne kemi kuptuar se këtu pra janë 56.000 vota pra nga ana e diasporës, meqenëse janë refuzuar 22.000 sosh, të cilat kanë qenë të pavlefshme dhe që janë pra janë konfirmuar si të parregullta. Ndërkësh para se të nisë pra krejt kjo procedurë numërimi të votave të diasporës, e cila ka nisur në mëngjesin ditës së sotme, ishte përfunduar edhe procesi numërimi të votave me kush ku kanë qenë rreth 29.940 vota, ku nga to lëvizja vetëndose fitoi mbi 50.66% apo 14.939 vota, ndërkësh partitë të tjera, Partia Demokratike e Kosovës fitoi rreth 4.000 vota, ndërkësh Lidhja Demokratike dhe Alianca për Adhëmërinë janë aty afër 2.000 vota. Pra nga votat me kush, ndërsa tani do të shfaqim edhe rezultatet përfundimtare ose në fakt aktuale, të cilat janë duke u numëruar në procesin sipër të votave të diasporës, ku operatori jon Bardi do të na shfaq pra të drejtë për drejtë votat aktuale të diasporës, ku deri tash janë numëruar rreth 14.133 vota, e lëvizja vetëvendosje po prin me rreth 10.322 vota, ndërkësh pra saj vjen Lidhja Demokratike e Kosovës me 1271, ndërkësh e treta del Partia Demokratike me 1222 vota. Këto rezultate arbresha mund të themi se janë pra para një ore, sepse tashmë është në vazhdimësi po bëhet procesimi dhe se ne morëm vesh që aktualisht me numrimin aktual të gjitha pra këtyre kutive të votimit këtu që po bëhet, lëvizja vetëvendosje prin me 76% nga votat e numruara deri më tani, e që si pas sajna me këtë trend pra ka nisur qysh nga mëngjesi deri më tani, pra lëvizja vetëvendosje po të arrin deri në mbi 75% totali të votave të diasporës. Ajo që mund të themi është se edhe me këto vota në si pas pro logaritjeve matematikore, lëvizja vetëvendosje mund të shkoj deri afer 50%, por pavarësisht kësaj shifre, ky subjekt nuk mund të arri mbi 61 ulset në kuvendin e Kosovës, me qenë se kjo është si lloj penalizimi nga formula e ndarjes së ulseve të kuvendit të Kosovës, me qenë se janë rreth 20, pra janë rreth 20 ulse të rezervuara për komunitetet, e kjo pra si pas formulës u apo mundëson lëvizjes vetëvendosje pavarësisht faktit që nëse mund të arrin mbi 50% të votave të mos ketë mundësi të mbarë 61 deputet, por se posilet atë afer 58 deputet. Arbresha? Nesë të falemderit shumë për gjitha këto informacione që sollet direkt për shikuesit tanë këtu në Klan Kosova prej qendrës numërimit dhe të rezultateve. Në ndërkohë zonja zotrin do të flasim për një mbledhje të radhës të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e cila kaloi me tension si është bërë rëndom zakonisht në këto mbledhjet e fundit që po mbahen në këtë komision. Arsye edhe sot shkaktar në fakt i gjithë tensionimit të situatës në të u bë Sami Kurteshi, antar i këtij komisioni që vjen prej lëvizjes fetvendosje. Çka ndodhi e kuptojmë në vazhdim. Nuk ka në rregull sjelljet e juaja si antar i QQZ-s, nuk janë në nivel. Ju na ndërpreni. Konsideroj që kjo mbledhje më nuk mundet me vazhdu në momentin kur zoti Sami Kurteshi fillon me usjell si njëri normal edhe si njëri i kulturum, vazhdoj me mbledhje. Jo, po, vërtet është se kulturën e juaj nuk ka usjell kur. Ka marrë fund kjo kultura ju. Ka marrë fund kjo kulturë që me marë, me do më në parë kësho, me vendzohës, nuk është e nuk është. Jo, ty popullit kam bajt tretimet të kalëzohë e andin i kuj ki. Ju më së rajnit s'kini marë, që se së gjithon më popullit. Kujsh? Farni. Qaj ka bërë. Para kësaj mbledhje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë drejtues të subjekteve politike që vinë prej komuniteteve në vend që kanë bajtur sot një marsh protestues në kundërshtim të asaj që ata e konsiderojnë si uzurpim të vendeve të garantuara me kushtetut për komunitetet në kuvendin e Kosovës. Demokracia ka dështuar, me këtë parull, iniciativa jonë, parti tjera të pakicave,
E po ashtu, organizata jo qeveritare protestuan të martën në sheshet e kryeqytetit. Ata po e akuzojnë listën serbe për manipulimin e votave më 14 shkurt. Si rjedhoje kësaj, si që tanë, mbetën jashtë kuvendit të Kosovës. Ajo që po ndodhë tani është një shkelje dukshme këtëre parimeve, ku të drejtat kushtetuse të komuniteteve jo shumit sfidohen drejt për drejt dhe mbijetesa e tyre vijet në pikpytje. Ne nuk kemi forcë apo numër për t'i mundësuar që të bën llogaritje dhe manipulime politike. Për të kundështuar atë që ndodhi para dy javësh, doli edhe ish deputetja Duda Balje. Unë jam sot këtu me përkrahje NGO-e e boshnjakëve, edhe shqiptarëve, edhe është një moment shumë mirë për mua sepse kemi përkrahje çaqe madh. Na kemi bo padi për PZAP, jemi të prit rezultati përfundimtar. Këtu tha se do të vazhdojnë në këtë form të shprehin paknacit e tyre. Është deviju vullneti i popullit, është cenu demokracia 20 vjeçare, parashihen rreziqet e tjera të cilat janë të pariparueshme nëse legitimohet ky proces. Lidhur me këto manipulime, OJQ-t që merren me monitorimin e procesit zgjedhor kanë kërkuar hetime nga prokuroria. Ndërsa që përfaqësues të komunitetit egjiptian kanë paralajmëruar ankesa në institucionet përkatëse si PZAP dhe Gjykata Supreme pas përfundimit të numrimit të votave. E jo shumicë konsiderohen edhe shqiptarët që jetojnë dhe veprojnë në luginë të Preshevës, Medvegje, Bujanoc. Prej atje do të lidhemi direkt me Ragmi Mustafin, i cili është kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar në luginën e Preshevës. E prej tij do të marrim edhe opinionin e tij në lidhje me 29 vjetorin e referendumit për autonomi politike e territoriale në atë pjesë. Zoti Mustafi, përshëndetje, mirë se erdhët në Infomagazin. Përshëndetje. Në këtë 29 vjetor të këti referendumit, lutëm thuaj si gjeti shqiptarët ky për vjetor në Lugin, Medvegjë e Bujanot. Po, 1-2 mars janë datat më të shënuar në historinë e bëshme të shqiptarët në Luginën e Preshevës dhe sigurisht është piktakim i organizimit popullor dhe përcaktimit të së armës për komunën Preshevën ose të Medvegjë. Tashmë në 29 vjetorin, e referendumit status politik i shqiptarët Luginës së Preshevës është akoma i pasqindur. Aqë më tepër, kur kemi parasysh, që edhe më tej nga represioni që i imponohet nga organet e Republikës së Serbisë, po e vështirësojnë edhe më tej jetën e shqiptarëve në Preshevë dhe Medvegjë. Në këtë përvjetor të 29 të këti referendumi, a janë shqiptarët më të bashkuar tash, apo ishin para 29 viteve? Po, mund të them se modeli i bashkëpunimit dhe bashkëveprimit forcave politike intelektuale, tashmë është jashtëzakonisht, skaqmërisht i fragmentarisuar, ndërkaq ai veprim me vitin 93 tregon është një model i cili do duhet të përqafonim edhe më tutje, sepse uniteti i mbrendshëm është i dëshirueshëm dhe i nevojshëm në mënyrë që të përfaqësojmë sa më mirë çështjen e shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Sot kemi një morim partish politike të cilët secila mendon në mënyrë më të mirë se përfaqëson shqiptarët e Luginës së Preshevës. Megjithatë, ekziston kuvendi i shqiptarëve shqiptar të Luginës së Preshevës, i cili është edhe organi jo formal më i lartë e që merë vendime të saktuara kur ka të bëjmë me çështje që ne i konsiderojmë si kombëtare. Zoti Mustafi, në Kosovë beso jeni të informuar që tash e dy ditë po qëndron për vizitë emisarit special i dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak. Sipas juve, a do të duhej që çështja e shqiptarëve që jetojnë në luginë të Preshevës të përfshihet në këtë proces dhe a do të bëni kërkesë tek ekzekutivi i ri i ardhjes së Kosovës që ndonjë zyrtar prej luginës të përfshihet jetë pjesë e bisedimeve që zhvillohen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë? Po, më lejoni të theksoj që referendumi 92-s është data më të mëdhenjse e kthesë së madhe për liri dhe barazi qytetare, ku vullneti plebishitar të shqiptarëve të Luginës së Preshevës e kishin shprehur në referendum për autonomi territoriale politike me të drejtë bashkimi me Kosovën. Nisur nga kjo, të gjitha dokumentet tjera të Luginës së Preshevës
kanë kërkuar që Kosova të involvohet në mënyrë më të mesatare në zgjidhjen e çështjes Luginës së Preshevës. Andaj edhe sot Kosova duhet të marrë përgjegjësitë veta, duhet të marrë përgjegjësi për Luginën e Preshevës, duhet që çështjen e Luginës së Preshevës ta shtrojë në tavolinën e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, dhe duke respektuar aspiratat e referendumit të shqiptarët Luginës së Preshevës, të gjendet një zgjidhje edhe për shqiptarët e Luginës së Preshevës, sepse vërtet e besoj që paqja mes Kosovës dhe Serbisë është kursuar me trajtimin e çështjes Luginës së Preshevës si një urë që do të përbashkojë drejt standardeve unike të trajtimit të pakicave. Për të rrisa ka standardet të dy feshta të trajtimit pakicave në shtetet e Ballkanit Perëndimor, Ballkani Perëndimor nuk do gjej paqe. Do të insistoni tek ekzekutivi në ardhë, një përgjigje rreth kësaj nuk e mora, që ndonjë zyrtar dikush prej Luginës së Preshevës të përfshihet në procesin e bisedimeve? Absolutisht, ne kemi një deklaratë të përbashkët të partive politike për kasi shkuvenit qëlltarëve shqiptarë Luginës së Preshevës, me të cilët atë botë të ishin drejtuar të gjitha institucioneve Republikës Kosovës dhe jemi po në ato qëndrime ku është kërkuar që çështja e Luginës së Preshevës të trajtohet në kuadrin e dialogut. Andaj edhe nga kjo lidhje telefonike, unë bëj thirrje që edhe ekzekutivi i ri, ashtu si që kemi kërkuar edhe ekzekutivit para prak, dhe ashtu si që do të kërkojmë se cilit, e cilit do të involvohet në çështjen e dialogut me Kosovës dhe Serbisë, ta trajtoj edhe çështjen e Luginës së Preshevës, sepse është jashtëzakonisht jetike të trajtohet kjo çështje, pa të parasysh se tashmë 20 vite, 2 dekada nga lufta çlirimtare e ushtrisë për Preshevë, Bjanosë dhe Medveç, nga tri marrëveshjet që kanë nënshkruar përfaqësuesit politik e institucional, duke filluar nga marrëveshja e Kunçulit, marrëveshja për riorganizimin e trupit koordinues në vitin 2009, ajo paraprake ishte në vitin 2001, dhe plani 7 pikë, të cilin e ka adaptuar edhe vetë qeveria e Republikës së Serbisë, në vitin 2013 nuk ka pas lëvizje. Pra, qeveria e Republikës së Serbisë nuk ka hapur një dialog për të gjithë çështje konkrete e jetësore të qytetarëve në Luginës së Preshevës, nuk ka pasur vullnet dhe ka ignoruar në vazhdimësi problemet dhe sfidat me të cilat po ballafaqohen shqiptarët në Luginës së Preshevës, e që shqiptarët në Luginës së Preshevës kanë treguar vullnet që në një proces demokratik të zgjidhin edhe statusin e tyre politik në Preshevë, Bjanosë dhe Medveç. Po, zoti Mustafi, atëherë e shohim që zgjidhje të vetme që kjo çështje të trajtohet në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, në mënyrë që të merë zgjidhjen e merituar. Më lejoni të theksoj edhe një çështje: nuk mundet në kuadër të këtij dialogu të flitet për çështjen e pakicës serbe në Kosovë dhe njëkohësisht të mos flitet për çështjen e shqiptarëve në Luginë Preshevës. Po, zoti Mustafi, procesin e dialogut tashmë pas certifikimit të rezultateve dhe me këtë rezultat arritur në zgjedhjet e 14 shkurtit do drejtohet prej kreut të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurtit. A keni kontaktuar me të pas zgjedhjeve të 14 shkurtit dhe a presni të realizoni ndonjë takim për të diskutuar rreth këtyre temave që po i shpalosni këtu në Infomagazin? Absolutisht, unë personalisht i kam dërguar përgjigjet e mia për një proces demokratik zgjedhor e përlakmi që është bërë në Kosovë, gjithashtu edhe në të kaluarën kur ishte kryeministër zoti Kurti, ashtu siç kemi dërguar edhe kryeministrave tjerë, edhe aty i kemi prezantuar se cilat janë aspiratat e shqiptarëve të Luginës së Preshevës dhe këto janë botërisht të njohura. Se si do të materializohet në një proces të negocimit me Serbinë të vërtetë duhet të mbetet pjesë e një strategjie që mund të krijoj qeveria Republikës së Kosovës, po me gjitha të, ajo do si do duhet të marrë pritjesin edhe për shqiptarët e Luginës së Preshevës. E qartë. Nderuar, faleminderit shumë që ishit në këtë inkuadrim të drejt për drejt këtu në Infomagazin. Faleminderit për kontributin tuaj. Faleminderit për mundësinë.
E për bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, ko më parë, por edhe sot kanë folur lider të Kosovës, është Ramush Haradinaj, kryeu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, që e përmendi këtë çështje edhe në kohë të zgjedhjeve, që u mbajtën në Kosovë me 14 shkurt, e madje edhe kryeu i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti. Veçse, zoti Kurti sot prej Lezhës ka dhënë një porosi që dallon prej qëndrimit që ka pasur kohë më parë. E shohim vazhdim se çfarë thot Albin Kurti në lidhje me bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Fatkeqësisht, Kushtetuta e Republikës Kosovës e ka në kundërthënje nene 1.1 me nene 1.3. Nene 1.1 thotë që Kosova është shtet i pavarur sovran demokratik, ndërka që nene 1.3 në ndalon bashkimin me një shtet tjetër. Në këtë kuptim, pavarësia e Kosovës nuk e lejon në mënyrë kushtetuese bashkimin me një shtet tjetër të pavarur siç është Shqipëria, por njëkohësisht paraqet edhe pengesë për integrime të llojit tjetër siç është për shembull ai evropian. Tash në Kosovë, kur s'kemi leç për referendum dhe kur se ndryshojmë dot kushtetutën, tregon që duhet të bëjmë më shumë punë dhe do të kalojë ca kohë derisa të mrim në atë pikë, por padyshim që ajo është edhe intenca historike, edhe dëshira e shqiptarëve. Kreu i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti këto deklarime i dha në Lezhë, pikërisht atje ku sot u shënua edhe 577 vjetori i beslidhjes së Lezhës, ku së bashku edhe me politikanë të tjerë shqiptarë nga Mali i Zi, Maqedonia e Veriut dhe Lugina e Preshevës u takuan në Lezhë për të nderuar dhe për të kujtuar këtë përvjetor. Politikanë shqiptarë në fakt kryen omazhe dhe vendosin kurora lulesh në obeliskun e beslidhjes. Është kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, i cili u shpreh që është e rëndësishme të qëndrohet pas mesazhit të Gjergj Kastriotit, ndërkohë mësohet se nuk ka pasur asnjë përfaqësues nga qeveria shqiptare apo edhe nga opozita. E me Albin Kurtin, sot u more dhe ishë emisari speciali i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i emruar për procesin e dialogut gjatë administratës së presidentit Donald Trump, Richard Grenell. Amerikani reagoi pas qëndrimit të fundit Albin Kurtit në lidhje me lokacionin e ambasadës Kosovës në Jerusalem. Grenell e ka quajtur Kurtin majtist anti-amerikan, që si pas ti ka qenë kundër administratës dhe politikës së SBA-s ndër vite, duke përmendur kështu ishë presidentin Bill Clinton, George Bush, Barack Obama, si dhe ish presidentin Donald Trump. Lideri i ri i Kosovës, majtist anti-amerikan Albin Kurti, ka qenë kundër politikës së SBA-s, e që janë sugjeruar nga Bill Clinton, George Bush, Barack Obama, si dhe Donald Trump, ka shkruar kështu Richard Grenell në Twitter. Ai gjithmonë është anti-amerikan, ka theksuar Grenell. E në anën tjetër, kreu i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti ka vazhduar takimet pas kthimit nga Lezhë, ku sot ka zhvilluar një takim me ambasadoren e Francës në Kosovë, Marine Christine Butel. Si që shkruajnë nga Lëvizja Vetëvendosje, Butel e ka uruar Kurtin për fitore në zgjedhjet e 14 shkurtit dhe kanë theksuar që është shprehur edhe dëshira që numrimi dhe certifikimi rezultateve të zgjedhjeve të 14 shkurtit të bëhet pavonisë për t'i hapur kështu rrugë formimit të institucioneve të reja. Ndrojmë temë të informacioneve zonja dhe zotrinë dhe flasim tani për drejtorin e përgjithshëm të sekretariatit në Këshillin Prokurorial të Kosovës Lavdim Krasniqi, i cili është suspenduar me pagesë prej 50% të pagës deri në marrjen e vendimit përfundimtar nga gjykatat kompetente, si dhe e njëjta gjë vlen për suspendim edhe ndaj asistentes së tij. Kështu ka bërë me dije Këshilli Prokurorial i Kosovës, derisa në vend të tij është caktuar si ushtrues detyre Valdrin Krasniqi. Ky vendim vjen pasi prokuroria themelore në Prishtinë, Departamenti i Krimeve të Rënda Njësiti për Krime Ekonomike dhe Korrupsion ka paraqitur kërkesë në gjykatën themelore në Prishtinë për caktimin e masës së paraburgimit ndaj dy zyrtarëve. Krasniqi është arrestuar një ditë më parë me dyshimin për veprat penale keqpërdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar, ushtrimi indikimit dhe dhënia ndihmës kryesore pas kryerjes së veprës penale, derisa sekretaria e tij dyshohet për veprën penale mos lajmërimi i përgatitjes së veprave penale.
Shkojmë tani në Vitomeritë të Pejës, atje është lajmëruar si e zhdukur një vajzë prej datës 26 shkurt, rastin e ka paraqitur në policie ma e saj, e cila ka dhënë se vajza e saj është larguar me datë 26 shkurt nga shtëpia dhe se nuk është kthyer ende. Sipas autoriteteve, rasti tashmë është duke u hetuar. Flasim tani për situatën epidemiologjike në vend e që në përgjithësi kjo situatë në verit të Kosovës është përkeqësuar në krahasim me javën e kaluar ku numri i të hospitalizuarve pothuajse është dyfishuar. Kështu ka deklaruar ushtruesi i detyrës i drejtorit në qendrën shëndetësore në verit të Mitrovicës, Zlatan Elek, ai thotë se vaksinimi nuk duhet të shmangët dhe se është nevojshme që të respektohen të gjitha masat e përshkruara epidemiologjike. Sipas këtij fakti që situata epidemiologjike është jashtëzakonisht serioze, tregon se edhe 100 persona aktualisht janë të shtruar në qendrën shëndetësore në veri të Mitrovicës, nga të cilët 2 pacient janë në aparate për frymarrje, derisa 43 janë në mbështetje të oksigjenit. Në përgjithësi, në vend në 24 orëshin e fundit, prej 2886 mostrave të testuara, janë 488 persona, mostrat e të cilve kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Ndërkaq në po për këtë periudhë kohore, janë raportuar edhe 8 raste të vdekjeve, derisa janë shëruar 270 të tjerë. E në ndërkohë janë pikërisht informacionet që vinë prej këti sektori, prej shëndetësisë që është bërë ditur që Kosova me vaksinën anti-Covid nuk do të mund të ketë të njëjtën tek në muajin maj, ashtu si që ishte paralajmëruar prej dikaserit të shëndetësisë që u tha se vaksinat do të vinë në muajin shkurt, apo edhe ka fillimi i marsit. Të flasim tani, do të shkëputim i zonja dhe zotrinë me disa momente marketing për të rikthyer me pjesën e dytë të infomagazinës. Do të flasim për vizitën e emisarit special dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak, cilat ishin porositë e tij e si u prit. Zonja zotrinë në këtë pjesë të dytë të infomagazinës para se të nisim bisedën dhe një informacion kreti fundit, është në fakt ishte emisari i Shteteve të Bashkuara për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Richard Grinelli, i cili ka vazhduar edhe më tutje që të komentoj qendrimin e zotit Kurti në lidhje me vendosjen e ambasadës Kosovës në Jerusalem. Ai tutje ka shkruar që Albin Kurti është edhe kundër politikave anti-amerikane. Përmes një shkrimi në Twitter ka thënë se Albin Kurti kishte hedhur gaz lotësjellës në kuvendin e Kosovës në kundërshtim të demarkacionit me Malin e Zi, pavarësisht një gjë e tillë mbështiste presidenti Barack Obama. A gjithashtu ka thënë se Kurti zgjodhi terrorizmin, anëse edhe presidenti i tanishëm amerikan Joe Biden i kishte kërkuar Kurtit që ta mbështesë demarkimin e kufirit me Malin e Zi. Këto dhe qëndrimet e tjera të ishë emisari special të dialogut të ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Richard Grinelli do të mund t'i përcjellni edhe në llogarinë e tij në Twitter, e që vetëm sot ka reaguar me dy sosh. Mirë, do të kthehemi një zhvillim tjetër në vend, e që është jo pak i rëndësishëm, është emisari i dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë prej Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, i cili për ditën e dytë po qëndron për vizitë në Kosovë, e pikërisht për këtë vizitë dhe rëndësinë e saj kërkondjes, do të flasim në studio me opinionistin, publicistin e Gjmendjen në Spaju. Zdi Spaju, mirë se ardhet. E mirë së gjetëm. Bashkë me neve dhe në pas pak, do tjetë edhe njësi e integrimeve evropiane Besnik Vasoli. Zoti Spaju, po nisi me ju, derisa të mbri Zoti Vasoli, si e vlerësoni gjithë këtë vizit të Zotit Lajçak dhe deklarimet në fakt që i pam edhe të Zotit Lajçak, por edhe të zonjes Vjosa Osmani, shtruesës e detyres e presidentes të Kosovës, në lidhje me një ujdi finale, që si pas Zotit Lajçak një qështje tjë nuk duhet marrë vite, por që është në fakt që është i muajsh? Sigurisht vizita ishte një prekje e pulsit për të parë se ku mund tjetë pazare përfundimtar për
ato çfarë mund të jap Kosova në këmbim të marrjes së njohjes nga ana e Serbisë. Takimi tim me krerët e forca politike në Kosovë e ka këtë domethënie. Është fatkesi që edhe 20 vjet pas shlirimit, 10 vjet pas që ka fillu kjo dialog i serishëm, apo nështë 15 e ma tepër që kur ka fillu dialogun me Serbin, një pjesë e klasës politike, apo më së më thonë krejt klasa politike, opinionit publik, intelektualve, gazetarve tjerë, akoma e kanë në mjegull se qëfar është thelbi i dialogut Kosovë-Serbi. Një pjesë madhe njëzve e marrin si kur neve, si që nga kanë te këta ndërkomtarët, po nga bëjnë presion, duhet me bisedu me Serbin, po nuk e shohin atës se interes komtar, nuk e din kuptimin e saj, edhe nuk e din pse kjo gjë është e rëndësishme. Zotë Ismail, kërë thoni që shumica njerëzve e shohin si në mjegull gjithë këtë proces, e keni fjallin edhe për tash, o liderin së nëjtë të vendit? Edhe tash, edhe tash. Për shumë zotin Kurti, zotin Osmani? Po tani, Albin Kurti sigurisht e ka më të qartë atës e qëfar dënë prej dialogut, që ajë kur nuk e ka pas qartë ka kundështu, ka shkru në për mure jo negociata vetëvendosje. Tani a i edin dhe qënë, dhe më hënë ku është thelbi këti procesi dhe prandaj edhe përpichet që me ullë pazarin sa ma posht, a i njëherë vendosi si prioritet të 7, pas ta ju të 4, në ja që për hirë të presionit publik ndërkomtare tjere tjere, por qëllimi nuk është saj nuk e kuptan që kjo është një prioritet shumë i madhë për Kosovën, por... A do të arri gjithë të shkaku i këti presioni që t'i bëhet ndër top prioritetet, një ndër prioritetet e para? Jo, pa, sigurisht që është prioritet, në qeveria Kosovës nuk do të meret vetëm një qeshtje, do të meret me shumë qeshtje, me qeshtje prioritare, më pak prioritare edhe ato që s'jen prioritare, por arsio që ndronë këtu, më thelbi i këti procesi është që Kosova të japë sa më pak në këmbim të marjes njohjes nga Serbia, kështë interes komtar i Kosovës, kurse interesi komtar sërbë është që të japë njohjen e pavarësisë e Kosovës në duke marë sa më shumë nga Kosova. Ajo sa më shumë është qoftë pjesë të teritorit Kosovës, qoftë kompetenca për zajednicën, qoftë ndonjë favor tjetër, qoftë edhe paret gatshme, qka do qoftë që është e mundur në për ta shitur këtë njohin të cilën tani për tani i bëhet presion nga Bashkimi Evropian edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po jo dhe gjithashtë sa ajo të jep pas një kusht, pas një shmem. Edhe natyrisht aja dëshon me shfrytzu, çdo kohë do të shfrytëzon të një situatë të tillë, që nëse ka humbur një territor, atëherë të paktën të nxjerr diçka nga kjo. Dhe tash mjeshtria e klasës politike të Kosovës që ndron ato që në këtë negocim, dhe më thonë ku ajo mban çmimin më të madh dhe ti çmimin më të vogël, me anu ka vetja, jo ka ajo ka pole kundështare. A është Kosova e gatshme që ti pranoj gjitha këto kushte që mund t'i kërkohen në këmbim të njohjes? Po ta shëvarët se cilat kushte. Bosnia për shumë ka pranuar Dejtonin që ishte në këmbim të njohjes nga ona e Serbis, por për mendimin tim, Bosnia ka qenë një situatë të për të vështirë, të luftës, raskapitës, etjere, ka qenë fatal për fatën e Bosnjës. A mund të këtë Kosova një fatë të tjilë? Nuk është dashtë, nëse Kosovës dhe t'i afrohet një njohje tjilë nga Serbia në kushtet të tjilë, sigurisht që nuk do duhi të pranonte, do duhi të shtynte. Njëzit, shoqë shumica e qofta dhe opinionizve në Kosova dhe e klasës politike, intelektualve, nuk e kuptojnë pëse është rëndësishme njohja nga Serbia. Njohja e Kosovës nga Serbia është shumë e rëndësishme për avancimin e Kosovës në strukturat ndërkomtare dhe e ka vlerë
është, po mendoj, kushton, miliarda i kushton Kosovës, pse nuk e një Serbia. Por në këtë aspekt, sa ma herët që një Serbia, për Kosovën është më mirë. Sa ma vonë është më keqë. Por, në rrasë se Kosova do të ndjek rrugën, do të forcoj institucionet e saj, do të bëhet një shtetë kredibil me respekt në skenën ndërkomtare, sigurisht që Serbisi i ullet qmimi dhe ndoshta një moment tjetër më vonë, ajo Serbia do të anjo pa kur farë kompenzimi, por neve në shkonë shumë ko. Tani, neve në intereson që njohja të arrisa më parë, dhe kjo është me shprej figurativishtë, si kur ne dëshërëm të ablejmë një veturë. Mirë po kemi mos pajtim rrëshqmimit të veturës, sëpse a i shqitësin, këtë rrasë në Serbia, po e mbanë qmimin të për lartë, dhe ne dëshërëm të ablejmë me qmim të ullët. Ne matullët, nëse ne nuk e blejmë tani, ne hargjojmë kohën, do më thonë, enëmin në për autobusës, sepse në nërko që në duhet kjo vetura, këtë rast njohja nga Serbia, por edhe Serbisë sa ma shumë që shkon kohë e ndrysh këtë vetura. Nuk është që pastaj edhe ne, ndoshta, Albin Kurti është aji cili e thëta mirë, nuk të blej veturën me këtë shmim, po ty do të djegët, do të ndrysh këtë edhe do të blej me shmim më më të ullet. Në këtë rast të dyja palet digjen, të dyja palet humbin. Edhe sa ma shumë që Serbia e vënon në këtë njohin e Kosovës, për neve në kushton më shtrejt, në kushton në prish pun më shumë, por edhe Serbis sa ma shumë që vënon qmimi soj ka për të ramë. Tani në këtë mes duhet të gjindet formula që të bëhet kjo marveshje, edhe prandaj Lajçak thot që të bëhet sa ma parë. Po, e tha që është të shtjemuash. Sëpse e për të do të ishte një sukses, sigurisht për i diplomati, që në kryesimin e ti të kjo qështë të zgjidhet. Ajë do të mund të mburi se ka zgjidhur një problem, ka rritur një kompromis në mes të Kosovës dhe Serbis, dhe i ka bërë zgjidhje dhe bashkimit evropian edhe shtetet bashkuarat Amerikës për qështjet e integrime evropiane, për qështjet e NATO-s e tjera tjera. Nga kështrimi juaj, zotis, pa ju sa besoni që një gjithë tjilë do të mund të zgjidhe të tjetë qështje muaj? Po tash do të varët, do më thënë, prej kuj do varët? Do varët naturisht në ratë parë prej Vučićit dhe prej Albin Kurtit, këtë rrasë si lideri pa kontestushëm i Kosovës me votat që ka marë, edhe do të varët naturisht edhe prej Amerikanëve edhe prej Evropianëve se qëfar sa do të i bëjnë presion Serbisë. Sigurisht që po mësë të bënin Amerikanë dhe Evropianë të presion Serbisë, ne ashtë që do të mund të vinim në shprejhje të bënim do një pazar me Serbinë rrëthnjohjes, por sa ma i madhë që tjeta i presion Amerikanë e Evropianë dhe i Serbisë, ne paguim ma lirë. Sa ma i vogël që tjeta i presion i tyre nda i Serbisë, ne do të detyrohemi paguim më shtrejtë. Dhe prandaj është edhe një interakcion i diplomacisë kosovare, edhe kjo do të varet se sa do të din të zhvillojmë një diplomaci që nuk varet kryesisht prej një njeri, prej Albin Kurti, për të varet edhe se kush do të zgjedhet president, edhe kush do të zgjedhet ministri jashtëm, edhe kush do të zgjedhet në këto ekipët që e mbajnë këtë dialog, që të t'i binden edhe Amerikanët edhe Evropianët që t'ashtojnë presionin dhe i Serbisë, në mënyrë që shmimi që do t'a paguim ne tjetë sa më i vogëlë. Dërisa Zoti Kurti ka deklaruar që procesi dialogut nuk është ndër top prioritetit e qeverisë. Po, unë e thash pëse e ka thënë atë. A e ka thënë që ta zbres këtë pazar, a e ka thënë që ka dalë, mirë, ti nuk përdojnë me në njoftë neve,
Po edhe ty ajo vetura ka më të ndryshk, se na muj me jetu, na muj me janë edhe në për autobus, nuk la duhet ajo... Dhe nuk nuk kupton kjo që kjo qështja, marveshja i disfinale, do të marrë vite, e jo qështje muaj, është si shprejsi zyrtat në shumit e të bjarë. Kjo nuk nuk kupton që Albin Kurti nuk do të ketë prioritet, edhe faktën unë nuk e besoj, sepse do të ishte budallëk kulmor i kryministrit, në rrasë se këtë nuk do të konsideron të prioritet të malë. Sigurisht, për një vend të vogël, politika jashtme është primare, sepse ajo i bën të mundshme mbjetesën, të mund të jesh një shtet i organizuar e i shumë i pasur në tjere tjere, po nëse nuk ke një politik të jashtme të mirë, një shtet më i fuqishëm vjen edhe të të okupon edhe e gjithë pasuria jote përfundon në duart e ati që të sulmon. Po, cilë në simi juj, po... Edhe vendet e vogla nuk janë, asë njëherë nuk janë në gjendje të mbrohen në vetë. Vendet e vogla mbrohen për mes miqve të tyre, edhe nësi humbin ata miq, ata humbin, dhe më thonë mund të humbin edhe pavarësin e tyre, sepse ushtria edhe forcët armatosër një vendit të vogël, kur nuk janë të mjaftushme për të mbrojtur lirin dhe pavarësine e ati vende. Për shembol, Luxemburgu, qësh do të mund të mbronte pavarësin për shembol për Gjermonisës e për i Francës, në rasaj nuk do të kishte një politik të ekulibruar, i cila të jashtme, që do të mund të mbjeton të ashtu si është, ose sepse nuk mund të krasot të azom ushtria e Luxemburgut më ushtrinë e Francës, ose të Gjermonisë. Këthemi pak të këvizit e Zotit Lajçak, si me ndoni që u pret emisori speciali dialogu në rëmet Kosovës dhe Sërbis, Miroslav Lajçak, pas asaj që farë ndodhi në intervjistën që dha ditë më parë ministret e dyshkur në qëfëse nuk nga boj, ku në prapa vi kishte një hartë, ku Kosova shijej si pjesë e shtetit Sërbisë. Shiko, a ishte një gaf i cila klasa politike Kosovës nuk do duhej tja ta tolerante. Sigurisht, Kosovë nuk mundet me ndru në dërmjetësin, por mundet me abo me dije që bashkimit e Europianë dhe që këto gjërajnë të papranushme. Ne kuptojmë, ndoshta ne mund të mirë kuptojmë pëse Lajçak nuk mund të ketë një hartë ku është evidentu për mas aty shteti Kosovës me kufirë, të vetë ndërkomtar, por edhe nuk mund të kuptojmë përshkakun që jo gjithë bashkimi evropian, pra 5 vendet bashkimit evropian, akoma nuk e ka njohur Kosovën, por nuk mund të kuptojmë që ajtë të qëndroj në prapavit a ketë një hartë ku Kosovë është pjesë e Serbisë, përshkakun që shumica vendeve të bashkimit evropian, dhe më honë 22 nga 27 vendet të bashkimit evropian, e ka njohur Kosovën, edhe kështu që është papranueshme për një përfaqësues evropian që të paraqitet në publik me një background të tillë. Sido që tjetë e pranueshme ose e papranueshme, zoti Kurti tha që nuk folën me harta dhe për harta me zotin Lajçak në takimin që e zhvillua. Po tash ai ka shumë... A do duhet të diskutojmë edhe këtë çështje? Ka shmangë këtë, si të thënë, e ka shmonë këtë pytje të sikletshme, për shkakun që në të kunder tënë në pranit të Lajçakut, do të dëthërojë të shantë të Lajçakun, dhe gjithë që nuk do të ishte fort diplomatike, por gjithësësi vetë pytje që kanë bërë gazetarët, kam jaftu për mi vunë në djeni Lajçakut, se ka bërë një gjithë papranueshme për një mediator në një proces të tilë si që është kjo dialogu Beograd-Prishtinë. Në rrethana të tjera, si kur Zoti Kurti dhe subjekti i ti të mos ishin në pozitën qëfare janë, si vlerësone juve, Zoti Spahiu, do të pritëshin në këtë mënyrë, apo do të ndryshon të muhabeti komplet? Si kur të ishte e në pozitë, sigurisht që ndoshta kishme po protesta, gjithë që kishme qenë shumë e natyrshme, por natyrisht taj besoj që ka po gjerën më të mirë të mundshme për këtë moment. Gjëja më e mire mundshme, pritja në nësë njëre. Tjetër, s'ka posë si të thotë, dhe më hëna i sigurisht që i shmangur pytjes e gazetarit ose gazetarit, kush ishte të këtë pytur, por nuk ka posur, po mëndoj kjo dhe të regon që aje, naturisht që nuk është pajtuar me një veprimin e tjelë të Lajçakut, por adhe se dhe që
Po, po disa të tjerë konsiderojnë që Zoti Kurti po i zdor prej parimeve, po i ndryshon qëndrimet në lidhje me çështjet e Kosovës. Jo, nuk do të thon, nuk bes, po mendoj nuk është të ndryshim qëndrimi. Nuk që nuk e ka komentuar një gaftë të ndërmjetësit të ti në pranit të ti. Besoj që pyetja është bërë në pranit të Lajçakut, apo jo, se por, nuk e kam dëgjuar. Në momentin e largimit. Por, po mendoj kam mjaftuar vetë pyetja e gazetarit apo gazetarës e ka arritur efektin e vetë. Qartë, Zoti Vasolli na është bashkuar, mirë se erdhët. Mirë se gjeta, faleminderit, kërkoj falje për vonesë. Ndjesa pranohet, lutem, më thuaj si e komentoni juve vizitën e Zotit Lajçak dhe mënyrën se si u pret i njëjti pikrisht në këtë ditë në praktikë certifikimit të zgjedhjeve të 14 shkurt. Unë mendoj që është pak e hershme të thënë vërtetën, sepse ne ende nuk i certifikum votat dhe të vihet në Kosovë dhe të kërkohet me një mënyrë të bëhet presion, ndoshta sa do që i butë të jetë ai, që të prononcohemi se kur do i fillojmë me dialog, kur si do procedoj me këtë, më ndaj që është pak e ashme, do duhet presnin numrimin e votave zyrtarisht dhe pastaj ndoshta edhe bile edhe të presnin edhe formimin e qeverisë, sepse ne jemi dëshmitarë që në Kosovë formimi i qeverisë, sepse kësaj radhe numri votave është do më thonë e dëshmon që krimi i qeverisë nuk do jetë problem, po prapë se prapë ka një periudhë kohore dhe më mirë do duhet të ishte që të pritej formimi i qeverisë dhe pasaj të filloj zyrtarisht me kryeministrin në detyrë të filloj ky debat. Kjo, unë e kuptoj që është e nevojshme që të vazhdohet në dialog, nuk mendoj që askush në Kosovë është kundër dialogut. E pse po ngutet sipas juve zyrtarëve të Bashkimit Evropian? Është kjo një lloj ngutie nga ana e tyre? Po unë po e shoh si të tillë, nuk them vërtetën, nuk jam duke kuptuar saktësisht sepse po pse është e gjithë kjo nguti. Unë po them përsëri që pajtohem që duhet të kemi dialog dhe duhet të vazhdojmë me dialog. Tash, jo, së do të thotë me të njëjtën formë ose me të njëjtat premisa, mirë po dialogu gjithmonë duhet të ekzistoj dhe të mos ndërpitet. BE-s ose Zotit Lajçak në këtë rast po i ngutët paksa më shumë se si do duhej dhe nuk është që kemi në vizion, ose që kemi pandë një vizion se qka nëse vazhdojmë me dialog, cila do jenë rezultatë ati dialogu, qka pritën nga e dialog. Ne jemi që 10 vite, më shumë se 10 vite duke dialogu, kemi një mëri të marveshjeve që janë në nënshkru, disa për ty një janë zbatu, shumica ty një nuk zbatuon ende, kështu që vetëm vazhdimi i njëjtë nuk mendoj që do të cilë diçka të mirë. Zoti Vasolli, Zoti Spajo, po thotë që është një lloj ngutie nga ana e zyrtarëve të Bashkimit Evropian këtë proces. Shini si të thotë. Po ngutia, nëse është ngutia është në interesin kombëtar të Kosovës. Neve na duhet me proceduar sa më shpejt me këtë çështje. Neve na po vonohemi nga mosnjohja e Serbisë. Kështu që për ne fakti që ai ka ardhë i ka taku të gjitha akterët politikë, pavarësisht në cilin funksion do tjetë, ato, kjo besoj që nuk do të ndryshojnë mendimet e tyre më të sinqerta, pavarësisht se çfarë ka thonë, ai si diplomat duhet të këtë blerë mendimin e tyre, edhe ai do tjenë tash në funksion e qeveritarit, apo opozitarit, apo në cilin në nivel shtetënor, kjo do tjetë ma pak e rëndësishme, por në momentin që institucionet veç formohen, Lajçak do të ketë edhe një view, një pasqyrë, se si kush, qka mendojnë, cili do të mund tjetë pazari që ata mendojnë në këmbim të njohjes së pavarësisë së Kosovës nga ana e Serbisë. A mund tjetë një prej shkaktarëve, Zoti Vasolli, për shembull edhe një vit në fakt që është dhënë edhe një vit kohë, Zotit Lajçak, për të ndërmjetësuar gjithë këtë proces? Po, nuk mund të anashkallojnë faktin që kjo është edhe agent normal dhe personale, sepse ai ka marrë një titull edhe tash, dikush ja ka besua titull edhe ai donë t'i del bal asaj ftesës që ka marrë. Mirë po,
duke lënë ato anë, ashtu më interesin personal, kjo më lejan, ma jap një shije që Kosova po shijet si fajtore në dialog. Do më thonë, është duke shkua jo vazhda që po ju i vendosët taksën, ju e pengut dialogun, ju ndërët problem me shkëmbim të teritoreve, tani hajde, kur mo pjanesni, qa po pritni pak, nëse e thjersojmë, është në këtë mënyrë, unë po e shohë, nuk do thotë që do më thonë, e kemi mirë, se e kemi keqë, se cili jemi duke thonë mendimin tonë, unë po e shohë si të tilë dhe mendoj që kjo është arsye pse mendoj që është pak e ngutshme, normalisht është në interes të Kosovës, si që është edhe në interes të Serbisë, për të arritë marveshën. Kosova ka një konflikt të ngrirë dhe ai konflikt të ngrirë rrezikon edhe stabilitetin e mbrëmshëm, po rrezikon edhe investimet e huaja, se nuk do vjen asnjë investitor serioz në një vend i cili ka potencial për konflikt. Ndërso po edhe njëjta pak a shumë është edhe për Serbinë, një vend i cili nuk e ka kufirin mirë të definuar me një shtet fqin me të cilin është në gjendje të konfliktit të ngrirë. Një Serbie cila e ka të kushtzuar integrimin në BE, do duhet të ishte edhe për ata, një arsye mjaft e rëndësishme për të vazhduar dialogun. Kështu që nuk e shoh që është vetëm në interes të Kosovës, është në interes të përbashkët, të për më tepër është në interes edhe të rajonit, po edhe të BE-s. Edhe si të tillë, unë mendoj që të gjitha palët duhet të konsiderohen si të barabarta në dialog. Kjo do të thotë që ta presim formimin e qeverisë dhe dikastereve konkrete. Edhe ndoshta më mirë do ishte të kishte një diskutim në nivele më të ulta, jo të zotri Llajçak, po me ndoshta me ekspertët e ti, me ekspertët në qeverisë në ardje, të diskutoni dhe të definoni në disa qështja, sësa të ishte një vizitë e tilë, sepse kjo në Kosovë është vizitë e nivellit të lartë. Na nuk mund të anashkallojmë kur vjen një zyrtari i BE-së, cili është emruar për një proces kaq të rëndësishëm për Kosovën, dhe i cili takon edhe presidentën në detyrë, edhe kryeministin në ardje, edhe tjertë, do më thonë, kjo është një nivellit të lartë, dhe unë për e shohë pak si të ngutë. Po, Zonja Osmani i kërkoj edhe deklaroj që procesi i dialogu duhet të rishikohet si pasaj, në që kuptim e faktë, si të rishikohet? Po, unë mendoj që faktikisht atë pytje, Zonja Osmani më mirë është tja bon neve, vendit edhe kryeministit në ardhja, sepse ne ende nuk i kemi definu më brenda neve se qka po dojmë për këti dialogut. Ne po edhim që po dojmë njojnë në Serbisë, por si do të arrim atë, mendoj që nuk i kemi pas asë njerë të qarë, se pa kusë kemi pas konsenzus. Deri më tani, dialogu është zhvillu prej përfaqësuesve të institucionet të Kosovës, por më stem kur, po shumë rallë ka pas konsenzus, gati si heq, konsenzus me gjithë shoqëror, gjithë kombëtar, ose të spektit politikë. Kështu që unë mendoj që edhe për atë arsye neve në nevojitet pa kohë dhe këtë duhet të respektojnë edhe bashkësia ndërkombëtare, në nevojitet një kohë neta edhe kjo pritët për i zotri Kurtit, po edhe për i tjerve. A mund të ndodha, do tjetë zotri Kurti, a i lideri cili do t'i bëj bashkë të gjitha subjektet politike, pozitë edhe opozitë, si do mos në këtë proces përfshirë dhe shoqërinë civile. A i du t'a ketë shumë vështirë, mirë po a i duhet t'a tentoj t'a rikët, po edhe parti tjera duhet të jenë të gatshme që në këto tema, ka që transishme për të arën e vendit tonë, të gjenë konsensusin dhe të dalin pak nga vetë vetja. Mështë i përmban vetëm interesave të partive politike, e di që nuk është letë, sepse kur edhe ata e kërkonin konsensusin, ndoshta zotri Kurti nuk ishte edhe aji a që gatshëm që të arrinë të atë konsensus. O nuk do duhet t'ja këthenin me të njëjtën këtë, se nuk është kjo punë e vetëm zotri Kurti, kjo punë është për vendin tonë, dhe nëse shojmë për ati kanë të vështrimit, kjo do vazhdoj për gjithmonë. Unë sot ty, ti, nesër, edhe kur ne do të arrim të zjedhin problemet tona. Kështu që njëre për gjithmonë, mendoj që edhe votat janë vendimtare në këtë rrasë. Êshtë një numëri madhe i qytetarëve që kanë votu për zotri Kurtin. Pra e ka dhe pej dalim pej tjerëve më herët, e ka një numër të konsiderushmë të votave të cilët e përkrajnë si lider politik i këti vendit. Pra
edhe partit tjera do duhej jo për hasër tina, po për hasër popullit të tregonin një qasje më konstruktive dhe të arri një konsenzus të tilë mbi të cilin për pastaj ne e zhvillojmë një platformë dhe hymë në dialog me një energji të re. Dhe mos vazhdojmë energjinë e vjetër e cila po thëmë edhe një herë që 10 vite nuk është që në shpiju dikun. Pak situata është më mirë se që ishte, kemi liri të levizis pak më të madhe të Kosovare përsa që është në Serbi, dhe pak a shumë është ajo kufiri, demarkacioni i kufirit, i kemi tash policinë dhe doganën e Kosovës, numri, prefiksi i Kosovës. Këto janë disa nga ato marveshjet që janë zbatu, mirë po ka shumë tjera të cilat endë nuk janë zbatu. A vrejtet ndo një ndryshim në fakt në diskursin e politikanëve, klasës politike që e pritën zotin Lajçak në këtë vizit? Qka e daloj këtë pritje prej pritjeve të kaluara? Marë parasysh edhe çështjen e hartës e cila është komentuar shumë edhe kanë gjallur gjebat. U mendoj që të çështja e hartës, po nalëm të kjo fundit, pa i to, unë e ndëgjova dhe zotin Lajçak, e spjegoj shumë mirë. BE-ja neve nuk në ka njoftë. Ne duhet, edhe ne duhet jemi, do më dhonë, të vedishëm për këtë qështje, dhe aj është zyrtari i BE-s, edhe nuk mund të ketë tjetër hartë. Mirë po, ne, edhe e thadha, aj kemi nevoj të zhvillojmë dialogun, dhe aj dialog duhet të definoj hartën, do më dhonë, të vendosit via, të njifet nga Serbia dhe Kosova, të kryoj mardhani edhe diplomatike me Serbin, edhe në këtë njërë që edhe 5 shetë tjera mos njohësit të BE-s në njofin. Po, zëtis pa ju si jemi krejnë fond, i dash pak kome që nuk e keshim... Në tri qeshtjet, e poran, nuk mund të këtë barazi në dialogun Kosovë-Serbi. Serbia ka pushtu Kosovën... Po, shkurtimisht lutëm se jemi në fond. Po, Serbia ka pushtu Kosovën, nuk e ka pushtu Serbin. Në mund kjo është një shenë që s'mund tjetë barabër, s'ket barazi. E dyta, Serbia është shumë e madhe se Kosova, në aspektin ekonomik, politik, diplomatik, ushtarak e tjere, tjere, prapë të sërë. Serbia është e njohën nga gjitha kombët e botës, Kosovë është e njohër vetëm nga gjitha kombët e botës. Dhe sekunda, mund nga përfundar zdisme ju të jutëm. Kërsëse, përket të konsensusit, nuk është të qeshtja, a pajtohën të gjithë liderët me një qmim që farë duhet të paguj Kosova. Po cilin nga liderët do tjetë më jaftë që ta blej pavarësin, njohin e pavarësis më lirë, nga të tjera. Po, e mbyllim të, zotis me ju shumë falemderit për kohën tua që i rrisot në Infomagazin, zotis Vasolit, falemderit shumë. Falemderit dhe ju vëzot një azotre, një edicion njëri Infomagazin ju për e të nesër në 17:30, dhe rea termin vjetëshet.